Po. Ha, sa të mirë jeni, ha? Po prishen të ta lunka, qashtu. Digoni veç pak, kom vendos. Ma në fund kom vendos që të kafe i keni prej meje. Wow. I pini qëto edhe ka një rend e keni prej shpis, do me thonë. Veç nuk du me ju pa juve keq, nuk du me ju pa të zemt, du me ju pa sa ma mirë. Nice. Qa po thu bre? Pasha jo, Zotin, mre, po. që, që? Këtu ti pagujna na, që? Për sot, edhe për nesër. Edhe për mu, qëto, gjanki, se barën, se jena orteq. Pare ju dy n'dora. Op. Po po, është që? Ka jo si milionera të ma lujtë të mu. Ka i mërë të pare jo, ha? Loçk. Se Shumë ta kësha qky gujën që po më laperove, që është që janë në këtyrë. Të ta lum ka... Si me dola ndena ka shanki, Ngo që majmun. gjanki, jo, kjo gjanki, kjo në Nga tripi është që najna hi live, a vëden, edhe he is my favorite actor. Do më thonë, këto e kom bu aktorën, po hi live, a vëden, shumë sen i mirë që kjo gjanki për të kallëzoj, a, e kom shti me sfilu në taka. Shik që e në tak, tan, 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 live. Po, E kom kup seriozisht, këta. pak ish zërë kështu me ecë në ato farë tokash, po pare po të gjyqin ato. Gifta. E që ta giftat ishin pare, që? A u vëden loçk, do më thonë, unë e qpaj, kur t'jam sy, Posh Allahin, a i vjen bare ndonjëherë. Që veç këshyre me çka merreni, do me thonë. Andena të kërsit luft, antana unë, do me thonë, na jena në rrezik për jetë këtu, ju që me qa merreni, me TikToka, me shtekla, me kësi sende. Merreni ju jeni ata që merreni për shembull, oh, zoti madh, du lekëve pe Big Brother, a thu që është qika, qa ka qika, qa ka me bo qika, që ka gjendjen emocionale, ande e Oh. këndena. A qika është e madhe, është e vetëdijshme, le të bën çfarë don me jetën e vet. Ma ndeni a bojni gole gjestit ju. Qysh ka me lujt gjesti pa eklin? Pa e për me lujt o hi aty. A e- o hi për me lujt, bash për me lujt o hi aty. a, vëden. Që me çka merreni ju? Nice, e ki. Do me thonë, a këta e kanë jetën e shkurt, burr? Jetën e shkurt. Që, ku është Luizi sot? Hajta, dini me më tregu ku është Luizi? Shdi, shëbni, dikur në... Ka, Kur ka dalë që ky Luizi prej Bigut, thëshin njerëz, a vish mua vjen puna me po ana Luizin, me ndonë në rrugë, me bu një foto me të andena këndena, që? Kërka heq. Vetë sa u takova me të shtët e dera. S'ka 8 sekonda, burr. Se. Plus dhe kemi hi mrenda, thash ku i ka dhënë të djalë, ka po shkon, tha do të pini kafe, thash po i kre pirë do andera dhe shkaj. Që që po, bre, shtu që duke a, për një me a? Qa shtu të dera? A di që më kish gjyf për TikTok, me, se na... Qysh të shtë zhërë në na? E kështu më bo diçka. Valla hajvana jeni. Pse? Shumë jeni hajvana, Pse burr. e luq? Po pse luqk? Po çfarë dere marrë çfarë bakra që mos bëni ajgare me mu. Ho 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 ho. Shumë ki me mbet në dorë shumë shpejt. Ta Po, dish. po, shumë edhe ti mu ki me mbet. Ko me ta shky gojën shumë shpejt. Mos Bash mu laret. gojat, Po gojat. të mos mu laret. Mi shky. Apo merresh me të? Mos më shti me dalë pishongit. Nale, bre, ne, nale. Okej, na unë e këqyri telefon për atë punë hiç s'pes pare si. E qa po mendoni ju tash për shembull për Eglin? Pa, për Eglin, a për luftën, a për Luizin, qa tash? Për këto luftën më se tret më lë më kam përzi. E, po, për luftën nëse dhezet lufta, mu unë e kam një njeri të xhamia Llapit, më tha, me bo mu koll, s'keni ka me shku, tha veç për Shqipni. Në Shqipni për na heke ai Spojku. Spak, spak. Spoku. Spoku për na heke Shqipni, për na deshke. Kne naj Gjelal Sveçla, qysh është si nervoz, diqysh i hen molit zi, kërsh, kërsh po bëjke. Pa, jera, shumë nice. Nice. A, unë e kam për shembull një shok, i thënë që në shok si kështu pina ka një herë ko pas kohe, është bashkë në Bashkim Evropian të dera, që të rre. Bash kërkon nuk e ki, hiç, bash hiç kërkon nuk e ki. Hiç, fiks, bashkë kërkon. Bash kërkon nuk e ki. Hiç bre, Fik. pas për pas që njeri këtu që i ka krejt. Do me thonë, unë e kam bash, a din Bashkimit Evropian e kam njerën atë burr. Që Bashkimi Evropian me ta. Që aty e kam njerën, mrenda burr. Edhe a di qa ka thonë? Do me thonë, ai e kish, ish adhuru si neve, shqiptarëve, ai ka thonë, qëre qka, ju mos ju ju veç keni me ndaj, qëtu që jeni qëlla, bëdin, rëni sa ma ka qili, se pasha zotën qeni si ju han juve, se kish mësu që shpera në shqiptarëve, as qatë nuk ju hajnë. Do me thonë, edhe kur e ka thonë, qëto, a din këtë, najeshat më kanë qu burr, si e ka thonë qëto, që që dhe një këtë në farë najesha burr, A, i rësjedh, li, Tërqet, në të më kanë qu burr, si janë nesën ata krejt parlamenti evropian, të reshu plaka, do e trokiti, çfarë thani, a din e shumë, e mendume kështu, a din mirë, si As thani. qanë, thas jo hojnë, a? As qenë Fell edhe është si nuk ju thonë, hanë. fell, avde, ndoket kështu prej Kinës Shumë është si thonë, interesant. me qenë, e me no, ajo, qenë e me no, më fal. Pa shallojnë dhe me mbet në dorë sot. Qëre, që të njoni, e pas ka qitë grun e vetën në post. Thash, s'po di, a mja bo ja. like? A mos më ja bo se mos po keq kuptohet, a mo ky e ka qit, tash për më ja bo like e ka qit. Ja, bë, S'po bile dia- dhe komentoja, e ka qitë për diçka grunë në pas. Nuk e ka qitë diçka hajt. Menoj. Unë për veti të ta lumë kas se ti din që kom qef më shprej para teje, para popullit, para krejtve, edhe hi shpesh muaj edhe live me vedisu popullin, çka? Mm. Shtrohet pyetja çka? Sepse njeriu duhet me pas lirin që me postu bashkë që ti qohet, a vëdin? Me postu qa do, ndash nanën, ndash babën, me postu të hongër, të pi, të kejt, a vëdin? Ose, për shembull, poston be, e lun qenin, hyn në kolib, am, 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 e lun qenin njëri, a vëdin? Edhe vjen qeni i vesh në ka tesha, ja sjell drekën edhe ja gjunë që atje. Dhe me thonë, me përzikosin me Nutella, whatever, qitni njerëz, postoni çka doni, Me është shku me liri. hongër qibapa, me buaj gore, Po, apo? Po, dhe qebapat, një me mos ju vjen marre më njerëz me qitë qebapa, a dhe qebapi është, ej, edhe nuk e lirë mo, një euro copa. Veç ata që kanë gji klasa, po hajnë ku vetë fundit, a Po vëdet? hiç s'pajtona me ty, burr. Jo, mos u Pajtona burr me ty, okej. nuk postohet gjithçka burr në jetën sociale. Ku ja kajta nonën për shembull, dalin do nona, nuk di dhe më thonë, del qëtu që nona e ka fëmija vetë ditëlindjen burr. Mhm. Apo din? Fëmin e që që t'jem plan të pest. Dikon e ka, e ka Jo. blur. Yeah. Për vetë ja fut filter sot mundet, flaktë e fenirat në burr, e ndreshne, e bukur kështu, a fëmija qyrat deri kështu që i ka, deri ngutu i pik qyrat, një fytyrë ka që shtë një kështu, do me thonë edhe ja qatë aty, urime ditëlindjen zemra, mami të festofsh edhe 100 tjera, me qyra me i vestu. Ka ja noni, këshiko nuk është normal burr. Kur të këshyra ajo as nuk është VIP, as nuk është diçka që është e rëndësishme për me po njerëzit të burr. Do me thonë i ka 22 followersa, ja koj nonën 8 veta të familjes ja bon like edhe për që ata i jep zër, do me thonë më duk bukur para atënve. E ka pagu face-upin, a din do të në qitë diqysh. Që unë e kam njerin aty te xhamia Llopit, më kallzon për çet punën e free shopit, Photoshopit. Face-up është lozë po dek Photoshopin. Po face upit, ai se s'e di unë, ai din, ai din, ai merret me këto sene, ai më kallzon mua, ai din krejt. Po. Ai është taksist, po di në Prishtinë. Ai merret me krejt, din tha Photoshopi tha edhe ke qysh the Face upi face vetë upi s'ka u bo rëndësi. shumë i rrezikshëm. Tha tepër i rrezikshëm. Tha se s'po i njeh njerëzit, a din, aty po duken kështu, a din krejt ndryshe. Edhe kur ti takojsh kështu për sefte, krejt ndryshe. Për shembull, mua më ka ndodh takim me një femër, Pse po kesh? Pse po kesh? Çfarë takimi e burr dhe mos. Jo, Po, jo, jo, ti s'e ka mos me i femër. kërkoj. Jo, ai shoku, ai shoku te xhamia Llopit, ai. Ah, ai. Po, a shoku po. Ai u taku me një femër, e ka thirr takim, kur i ka ardhë, çka me po tha, baba i saj na tha menova që erdhë më bo për hajrsikën. Kur ja nisi me fol, tha çajo, tha i shkon, tha e njëjta që kam fol. Domethënë, ky kështu është ky free Pse po rran burr? Pse po po du me ditë pse e të rajt, apo dhe a paguhesh për rana burra çka? Jo, kjo është Po e ku vërtetë. hamami as ti as shoku yt as as njëri si një dalë me femna burr, pse po rran gjan kjo? Gjë më burr ty? A di qysh? A di me të fol dikush që e shën rrugë shtash, a di për herë të parë, kështu i beson njëri. Gjankin ej, gjankin dorë kam burr. E Tu rajt nxehte, është. e ke Para rrit. mendosje Po, Ju o burr. dolën, dolë edhe aje normale, tash jena. Po je për dalë njerëz hamam pi- tamin e dalë. Unë Je dalë more ti pa, a di që sa veti ki gjanki, hajde. I kam 73. 37. 39, se u habita. Qa? Qa? Do më ran, o pa Apo, të rajt. a. 47 vjet i ka shki gjanki, mbas dy ditë e ka ditëlindjen i bën 48 vjet fix kështu, do me thonë, edhe është rëndësan, se unë e kam uh, letër njoftimin e tina në bojone, se është dhe ishto, bërsh dhe Po, më në fletore ke Do me thonë që ki gjanki, letë që se kom pa në kur një jetën e vetë me një femën, larkoftëja, ja, po din. Ja, ja. Po edhe në rrjetet sociale, burra, din që i qetë fëtët, do me thonë, a di kush ja bën like? Një hale vetja, një qike doje, si janë një krejt personalisht, ja bën like vetit, edhe një dojë që e ka në Austri. Do me thonë, edhe shta tret janë të pamartu, si kë njëjtë, Ah, pa pas martu. kanë Ja, bërë, nuk këta. është e vërtetë, do çika e mizës në Belgjik. Ku ajo? Ajo, Se po ram, burr. Po, ja, ma A ja, ka ke, ja kem shef like-in, apo? Po, i kam pak unë edhe e ti, ti zja lumë ka, sa vjet i kini me losh, se do ti je pa martu, kur të këshysh. Ej, majmon, unë i kam 19 vjet, burr. Edhe ka dalë se unë jam e bukur, edhe unë s'kam qef mongol. Qëre, unë E, mos më shurdha u ti martu mu. jove se nuk të kisha lanë më nirë të natën, apo din, shto vetë. Po të koj në unë nuk A o dosh. din, humar, humar. Mos më- Mos më humar bë filma pak ti këtu i- mu. Ta shky guen majmon, mos më shti me dalë pishankit. Shumë shtira s'të Idiot. pe. Shtira, bro, po nalu. Qa Nalu. ke? O, e mos ma bë ti muaj. Më shale more guen po tham. Okej. Idiot. O majmun, Pisi i mos keq. ma lyp këtu jetimin. Mos ma lyp viktimën. Idioti njëre, digani mirë që po ju them. Jo bes po kaj, hajt. Digani mirë që jam të ju thonë. A, Lëf. Sot ka me ardhë një super, amo super biznesmene. Opa! Pa dal, se s'ki mu martu, budall, ka marrë për biznes. Nuk e di. Do me thonë, ajo ka me ardhë si më ronë kontaktën e me to, edhe vjen biznesmenka, do me thonë ka me investu se na pi pëlqeshin burë. A, po. Ah. Apo dhe tha, kom shpreh dëshirë, tha me... Shale breguen, Krye. tha kom shpreh dëshirë, tha me investu atë në lokal, edhe me bo diçka ma mirë, me na pru myshteri e sende, kështu që për një minut, du m'ju pa që delni të dera, me prit mirë, bone e ndiva që u ankua e qik diçka njuve, pasha, allojnë, ambulant, nuk ka që ju pështën. Dini që të send. Qështu e prita, ha? Ë, Sa problem? A nice? Nuk ka problem. U bo. A nice, shtu. Çu. Pak shtu. Çu. Qa, po dale, Del, se është majmun. më mirë. Idiot. Që edhe kulturin. Me bo, milion, qëta dit, me komentu, gjithë ditën e ka të rinë të komentu. Do me thonë, kam fjallë për krejt botën. Me bo mindi, qa thojnë këta? E kam njerin aty, e kam njerin këtu, e kam njerin andena, e kam njerin këndena. Kërkan bash nuk e kanë këta. Këta nuk e kanë kërkan, as nuk kanë kur gjë heq njetë vetë. Po mu më ka kap një kajle tjetër, burr, se qëtash ka marrë dhe biznesmen ka burr, edhe jam interesu me bo naj biznes të mirë, mu kap dika, edhe më t'ju kajt nonën këtyre dyve kodosha me qitë për jashtë det. Qka që kam kajle nëne? Gjanke, s'na kallxebe të dalum ka qysh duket ajo loçka, a është pak e fryme, a e çfryme, a ka botox, a s'ka botox, a, a i kthen flokët çknena, a është e jeshme, s'është e jeshme. Se me ditë shumë prita, dhe, qysha? Qa po duhet me dit? A kemi çu te shtëpia, mu martu me to, a? Ma gor. Jo, be loçkë, po, a vëdin kur të vjen këtu, mos nuk pelujna me hija na i sembile, të presu mirë të dina qysha. Po jo, jo, e lo, jo. Sa ajo vjen këtu, ajo thot, unë jam biznesmen ka. Thot, qysh je xhanki, a je mirë, qysh je ti në ajo, thot, a je mirë, se po na njef ka ajo, me emën e mbi emën, e krejt. Unë jam biznesmen ka, e shtina në rana. Ketë më ndek, Gjanki, a shumë, je, shumë ma thënë ti, mos di a e din. Shumë e ki një, shumë, shumë do me po pare pite, Gjanki, a e din. Ah, ah. Vetë sa të shti pak në trep në live, se mirë je tu ecë, a pranon me bashkëpununi me Gjanki, me përqindje kështu? 70 me 30, 70% për mu, 30% për ty. 50, 50, 50, 50. 60 me 40. 60, 60. 60% me 60. Jo, be Gjanki 60 me 60, s'ka. Jo, s'ka problem, ko. Ka, Gjanki, qysh s'ka? Alla po fol pa lidhje be neo. Qysh s'ka? Rrafsh 100% me 100% jena. 100%, 100%, me një herë. Zata, zemrën. E. Përshëndetja. Përshëndetje, a ki qenë me veti? Jo, s'kam. Më nësh me i. Faleminderit. Biznesmen ka. Biznesmen ka. Shëledirën, Gjanki. Me qels. Me qelc. Hey, shmeki, gjeki, teki, feki, oh, oh, meki, smeki. Minka. Do të thonë, se i bona do fotot nice, kështu pak stili, apo më pi pëlqen? Poza, më është e qes në wall, kështu. Nice, whatever. Të dina për qajna këto. Që patë edhe jo, na hyni një goxha, goxha, goxha femër, në më një femër nga i, tipka, biznesmenka, që më thotë të talumenka, na ka i një biznesmene, që shumë të e pa unë, që e ndjeva aromën që ma kujtaj, më duket që e kam ex, a vëden, edhe ju kërkoj ndjesë juve që nuk po më kujtohen exat, po është numër shumë i madh. A vëden edhe zakonisht në terë beloshk, a vëden nuk është që ka mundësi, ju kërkoj shumë falje. Ju falje shumë kërkoj, po s'pe ngja. Ndoshta e shoh, tash tu i në muhabet, ndoshta leqet pak edhe vëden. Inshallah nuk buna hurr për asajna. Nashta për që ata edhe u ardhë në në lokal. Edhe mu lidhë me mu kishe, po kishe për biznes. Se tha, të ta lumë ka ju dënë. Më thonë e këse kam. Na ka hi një femën në kafes, biznismen ka. Se po pike këse a, amerikane. Po, ja si tëm. Amo, shumë kështu ishte insan njeri. Ju do ke ftyra. Me bo me hi që kjo, një herë që tash në Big Brother, një tre bajota që janë aty me zarfësi të qetë. Se ftyrën e kesh kjo sigur me pas e, e, për e, zarfa të zi. Fort po tutna që penxan që kjo neo. Tani më qesin mu pej loje, që po bën lidhje kë me to. Do të më najt gati. Jo, jo, Xhanki, Milosh, ma, ma, ma ndjot, ma qëto, ma qëto. Ma, o, o njëri është majt, ma mm. qatë ne ka të ngrehe. O, thave, ma për mas. Për mas, që... Ha, veç pa, jo, keq është, veç edhe pak ma për para. Qëto janë shajat? Ha, qështu, mm. nice, qështu. Okay, yes. Mwah. Look at there. Këshere, këshere. Shiko, shiko. Po është kryte o, ku, Po, ku, kush busy. është? Po, është qaja. Po shalloj. Po, po, po. Po shallojnë e madh. Busy, Po, busy po, woman. biznismen ka. Antigona busy busy, a? Po. Biznismen, qysh, a Antigone po emrin a? Jo, Jo, bre, fore, Xhanki, se të këshyr TikTok. Ah. Ma si e. shumë brapa i. Po është, a e një sigurt, burr. Shumë Po, është 100%, a, vate 100%, e dera. Po, be, të ta lumë ka unë i thash, dhe 100% është se ti shkon në mishterike e zakonshme, nuk i shortë na, edhe është kafja për bollë shumë e mirë. Mos më shtini mu buhor, me shku me fol me to. Mos është na inspektore dreq Johan. Me kon inspektore që e dreq Johan dëve. Pa dini. Ja, ja, Jo, heq po mos tani. inspektorët nuk veshen kështu. Jo, A e jo. sigurt? Po, Edhe e kam atë 100%. pjesë. Bash pa, a e sigurt se inspektorët 100%, veshen kështu? 100%, jo, me çfarë, jo, më kjo shumë nice, po do për inspektore, a vden. Ministre thot njeri, po inspektore never. Pasha kryte abes, për gjak Apo ta- bërë që thujnë mos me vra njeri. Ja, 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 heq Po sa unë. fort ka, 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 ka. E kësha rrok pak shpull, A, po. Ndigon veç pak, uh, Gjanke, Po? uh, shka, Po? edhe fol me ta, ndigam, këqyre për qa u ardh, hulumtoni pak, a din, hulumtoni sendet, që mos shkojnë mu buhor, burr. A din se gjithë, nuk kam qefën, Po. mos dalën e keq para sojna, shkoni jo një herë, këqyrni, inspektojni punën për qa ka ardhë, a është sigur që e biznesmen ka, a jo që mos bona orën në me të parën. Po, s'o problem. Hajde, Që po shkoj unë me një herë? Ë, veç pak. Ë. Rretë e qëto, shkon në oni. E, pse unë jo, se, se kishe si ma budalla? Jo, jo, po ti e pak më i gotshëm, burr. Po jo, më po shkoj ka dal ka dole unë. Qa? Veç ajo të e po. Rre qëtu burr. Ne Po. unë shko zemra, jam ndigëm ti mu. Shko meru me to, vete, qka qysh tek, inspektama. Këshë dhe gjanë, këshë shku. Dale dhe mirë shvesh me luqë. Përshëndetje. Po më dukesh ah, pak e ngjashme. Jam e njofshme, pse? A mos të kum pa dikon? As e padukshme nuk jam. Nice. Po menaj, kena najt dikon. Rri, dikon e dikon edhe rri. Ma tras kështu muhabetin e kom banestën rasisht. A? Kom nejt shumë na për banesa e na për shtëpia të njerëzve. Nëse veç ki televizion ke mujt edhe me m'pa. Okej, kam televizorat, pëlqejnë televizionat, do me thanë ty. Më pëlqen jeta televizionit. Pse? E që ta tash ta mushi apartmentin me televizora full. Shumë, shumë humor pa lidhje paske. Apo që është bima një amerikane të lutna? Ta bi një shqiptare të hajvalis. Që bima amerikane? Me një lëmë. Gjanki, qa bëm këshyrë, vashko, hajtë shko që të një amerikane të letë, pa shkum, me shkum me këtë më të mirë. S'o problem. Laja filxhanin, qashtu. E qa, Qa, qa tha, qa tha, qa po, a jo, a jo, qa tha. Qa- ajo, qa tha? Të ta lumë ka, Loçka ish super woman, super business woman. Dhe me thonë, po merke me fucking televizora. Apo kupton? E kish një zyre në Hong Kong. Çka mu mi po na vini ve televizorat burr. Na kafe shesim, pije. A, po los nuk e di, po kjo kish konceptin që mi josh diçka me televizora, garant njeri smart. Ah, A vden, open mind është njeri out of the box me nan, a vden, jo qëto që ish na mësu na. Uh, Xhanki? Hajde, që ja kafën ma shpejt. Pa ashtu, pa Që pa me ashtu. njëherë, Hajde, me njëherë. hajde. Dikam. Uh, shko te, ta ajo qika loqka. Qa po këshyrë burr, shkon, shkon ta ajo qika Po, burr. po, po, shkoj unë, po s'o Edhe problem, po. dikam, edhe e veta qikën, thuj, uh, sa është përqindja, sa të dim sa përqind për na lypa ja neva, a din. Na lumë ka posh gjallë dekë që ta e ki, që i ki një kom anej, një kom knej, që nuk e qenë me bu marrëveshje me përqindje këtë të loqkën. Nuk e din matematikën elementare. Dhe më thonë përqindja mësohet në klasë 6, kë nuk... Mo, të lutë na. Kush më se din? Të. Di unë, shkoj, shkoj, nuk është problem Ec, unë. Gjanki, ec, Po, qarkullo, s'është ec, problem unë, ec. veç e veti. Po të veç e Vetëm, vjetë, shkon hajtë, sa central, për qenë, burr, central. Mos e të zgatë, veç e vjetë sa për qenë, loqkë. Që Faleminderit shumë. amerikane. Amo tu e qitë të në kohën ku menue për Gjermani, inshallah s'të ka dalë Gjermane. Që kë humor, a? Jo, se di unë, nuk e di ti e din, a është humor, a nuk është, nuk e di. Mos jena me naj reality show se mu mjekin qëto sene. Kush bre po t'njek? Kallzoj dostit kush po t'njek, unë e dal me njëherë Januku, kryet Januku, veç kallzëm ti mua, kush është ai që po t'njek? Paske shumë sens humori. Jo, s'kam sen. Sen, hiq nuk kam. Veç që të të ditën rri, pi kafe veresi, me mujt me dal deri në Gjermani ma shumë veti nuk i du me punu në zezën. Ani tash e ki shumë lehtë, është bo liberalizimi, veç që hypa aeroplanet edhe ecë për anej. A, a me hyp aeroplanit, a me ecë, se s'po di tash. A tash se paske sens humori shumë. Unë a? Po. Sa përqind? Ti kon 80%. 80% i kam unë, a? Po, po, 80%. 50-50. Mirë, 80%. Ani, të boft mirë kofja. Faleminderit shumë. Hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hm, hm, a Xhanki qa tha? Qa tha? 80%. Shka 80%? Te tha, muë më tha, neve, neve, 80% tha, 80, 80, 50-50. O Xhanki, pse bre po fol pa lidhje? 50-50 i bjen 50-50 burr. Të Po të njëjtë, 80, 80, 50, 50, kur është rrafsh. Shpirt jam, mos harxhet frym me Xhankin me përqindje, se kë nuk e ka pa as numeratorën ato. Që është se ka pa, nuk din. Vazhdo, 80% ka thonë Loçka. Leja veç këto, pak, se lem- këtë gjithë lem e kish rregull, edhe lem- na, qatë sa ata. Veç pak. Xhanki, 80% i bjen 80% na Na, më marr. po, une. 20% ajo loçka. Tash unë kështu nuk e di sa i bjen, A i bjen? a vet, Loçk, mirë. a mirë. vet atë njerin që e kam të xhamia Llopit, a din, a i din këto sa. Shkruj, shkruj, si të krim, Digam. shkruj vete. Veç pak se na i pas ka thyn rojt, do Po më thonë. thua, 80 na 20 ajo. E tregom ç'a po bëj ka ajo kështu. Humor. Humor? Humor, tha, me, me televizora, kështu. Humor. Bengo. nice, pse? I kojta nonën fukarallokit shkelm. Jo, be. Qa Ha tho? shallojmë po e, a di qysh se me humor burr, e mbushim na këtu me stand-up komedi burr, vjen kjo bën humor, e vin gjindja mbas kësajna, mbushet lokali, na e orosim me pije, pishtrejtojna bile edhe pijet, edhe na Okej. kënoheshim krejt, na i than krejt domethënë. Nice, I like Dikoni veç pak. Se di qysh i bjen, veç. Dikoni veç pak. Që tash, unë shkoj edhe bëj marrëveshjen finale me ta. Yes. Që tash, unë shkoj edhe bëj marrëveshjen finale me ta. Dy herë thash, to nuk po të herë. 200.000 herë me doshte, tha, mo majmun. 200.000 euro, 200.000 euro. 200.000 herë. Ma gjatë. Idiot. Po gji, po gji, po gji, se na, you can do it, ta lumka, po gji, po gji, po gji, se na. Fal, O zot, a është e vërtet që po më shohin syt? Hajde, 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 Amina me bo një foto. po të, po mëre, O po, zot, po. po më besohet. Kesh, kesh pak. Te për mirë kena dalë, zot, s'po më besohet, s'po më besohet. E, Pa, pa mundem, a, Po, po, lë. vesh pak, ë, më fal, a din se ndoshta të hina pak si keq. Jo, jo, jo. Po s'pengova nuk i përzona, diçka? Jo, s'po më besu që jeti këtu. Për një ha? Se në s'pe di, apo, apo, pen diçka prej meje. Unë me pi prej teje, a? Jo, Po. ti dush me pi prej meje, qysh me pi unë prej teje? Ja, ti prej meje. Kamarier? Ja, ja, po është zotin, jo vallon, ti prej meje ki me pi. Sot sa e mirë koke, sa e thjesht. S'ko ke për këto ti. Ha, faleminderit. Krejt më thonë që shto si e për këtë, po qa më bo jam vetë qështu. E, qysh ke qaj muhabeti sa e, 80%, a? Qka 80%? Që ke fol me Xhankin ma herët, 80? O, ti 100% bre i meriton, 100%. Po është zotin. Krejt i meriton ti. Më shkrive, ej, 100 e sigurt 100%. 100%. O, Xhanki! Del, kush hamomin është që atje, del blloko ma që derë për një minut! Që, me njerë? Më falë se nuk jam që shtë e vrasht, tani, po adin tani. ka njerë po ma bim punë. Ka ki bre? Qa bo? Po, po çfarë kafe po është familjen, po ek, heqo, ek, se e këna mshel, ti as peshe që e këna mshel, nuk e qelëm derën, me qelë se kum mshel. Po ek bre heqo çfarë biznesmen ke po është familjen, ek, ek, ek. Na biznesmen kena kena mrena. Një biznesmen këtha, e përzuna. Biznesmen, po, e, kështu, e, çfarë biznesi po atë ti më falë? Po na, unë, qëta shë kom qenë një biznes të vogël që atë? Qëta po. është fillestare, po. Biznes fillestar, a? E, me çka po merresh kështu ma shumë? Veç me qatë biznes edhe kalova tash të nalna ta pi veç një kafe. Edhe shumë takova edhe ti po gëzona shumë. Ha, veç për kafe i hi, a? Veç për kafe? Veç ardhët myshteri, me vi një kafe. Po da. Për ashtu? Po. Oh, rahmet shpirti ju post. Xhanki, neo kur të buen 2 sekunda në dhënë të repimit! Ndikam, Luqkë, kam veç një 2 minuta punë me ata e të bof mirë kafe aty. Faleminderit, po po mos tanim. Merr qa dush prej meje me pi. Ja, prej meje e kishto. Okej, faleminderit. Për një 10 vjet, që mi hojnë shtë dy kodoshët e kom ditë. Po që vjen puna me mi hongër 20 vjet ymër, do më thonë. Për një dit, mendja s'ma ka marrë. Që si ky, si ky. Do me thonë, jënë qu, ja kanë mshel derën biznesmenkës së vërtet. Po, Më shele gojën, po thëmë. Më shele edhe ti. Do me thonë, qaq idiota, qaq kretena, qaq glupa që janë, skandale veç që në bujnë këtë në lokal. Durimi jam o sos, s'ka më durim. Ka dek nona kësoj pune. Definitivisht, këta dy sot kam i vra. Po para se m'ju vra, Unë du m'ju plotsu ka një dëshirë të fundit, amo të fundit që e keni, mundeni me shpreh edhe ju të vramjeni. Mm, Hajde. Masi, veç ko ka ardhë puna qështu, bëm na halal, deka qështu i pas ka ardhë funi, mua pas ka ardhë funi, unë si dëshirë të funit e kam me dalë në Gjermani me punu në zezën, nëse kisha mujtë, që të dëshirë me ma plotësue. Po m'vjen me vra vetën, burr. Vetën po m'vjen me vra. Që qa lyp? Po dhe? Qa? E kallzën fytyrën e vet, që tu që e kallzën. Do më thonë moment të fundit. Po dhe, po është dëshira e funit, a, a plotësohet a jo? Po plotësohet bre nonën ta kojsh, a plotësohet. E, që, faleminderit shumë. Dreq i kryta unë. Ehm, Pa të ti tjetre? Test një dy, e, po, unë e kam dëshirën e fundit e, me të vra ty. Thonë leta, a? Dëshira e fundit? Uh, dëshira jam e fundit është me të vra unë e ty para se me më vra ti mu. Pak. Uh, jo, mu dëshirën s'po ma lipa, jo, ka dalë, duhet me dëshira, e Prit bërë jam. me dëshira. Prit jam. Dëshira jam e fundit është që ti mu me ma fal gabimin edhe me dalë pitomës trëfimit. A e të ndi? Çfarë idioti? A e të ndi që shfrytëzon momentin? Tipik shqiptar, burr. Shumë. E kom hongër me qitë goj, tash unë e mbaj, se unë çka të tham, e mbaj, qa të pështy për pjetë nuk, i, nuk e lepi mo. Okej, nice. Veç, vjen dita shumë shpejt, që kom ju kajt numrën të dyve. Nice. Edhe ty edhe ati tjetrit. Okej. Wow. E njerëzve e pot mëre, por që e shë hajrin, gjankit. Do më thonë, ai tha, po shkoj në Gjermani, pështoj, e ma lidhi mu qëtu që. A një që të motor më duket shkoj me motor në Gjermani, ja. Shumë nice, ha? Shtova. Nështë ma falë, po na, shala s'gabujna apet se njeri po është i gabushëm shumë, njeri gjallë po gabon. Faleminderit shumë, keni prit shumë mirë, jeni konë shumë të mirë. Ti, ti s'kishe sens humori, ti, ti po. Edhe ti më ke përngja shumë me një aktore të mirë, se di shumë të njëjta. Faleminderit. E, unë po dal se unë jam mësu me dal veç. Kështu që A ne- shihemi në herë tjetër, kur të kaloj, nashta. A ne që shto, po kena qef si staf me ta jep, se edhe ndoshta të hynë, ndoshta të kryjmë punë, jena mënyrë të organizume, po të japim krejt, kështu a? a din, po, që? Shumë faleminderit. Provo fatin, Moje, e, qa, qa të? Qështu? provo fatin, faleminderit shumë që ke ardhë, presim edhe hera tjera, A te ko po më përqaf me pak se... mos e ngushton, Hajde. hajt. Mara ko ke se... Hajde, që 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 shto? Hajde, shtu. Hajde za më shihemi, Kalofshi kalon shumë mirë. Ciao. Banor, edhe unë po dal, e kum vendos me dal. Ku po del Gjanki? Në Gjermani dhe, tha, jo të tha, unë e thash, në Gjermani, po dal. Po të hadre që kap hen kuzhinë, loje kuzhinën, e mos më shërdhëti mu fort. Po? po Ec mëre me njëherë, po të Ajde, mes, me me njëherë, me njëherë. Po? Idiot. Këtë doshe njëherë. A, të dalun ka, los, ka ti? Barki mbyti, burë. Kur shkoj Ure. dhomë trefime, burë, se mbyti barki. Dhe s'mujta me priti sa kja e qika, këtë se eca unë, burë. Ah, hirushe, hirushe. Që tash, ko me dal edhe në për Prishtinë, për sherë, më sill, edhe me këshyrë kujna i bojnë fet, qëto buz, meq, kështu shllap. Ka me konë dashuria e jetës time. Shumë më pra pa lidhje që kjo. Hirushja. E një amare unë e brikin, që tash më kujtu. Briki, lo, qka more, ej! Ka... Bre, thash ku e kum po. Ej, briki është, o, të dalum ka.